Keni qenë ke Vasili në Korçë, te taverna Vasili. Sa vjet ke që gatuan Vasili? Shumë. Sa shumë? Unë kam filluar që në 71. 71-shin. E, kamarier që në 71. 71-shin. Që në turizmi vjetër, ka qenë këtu në Valbonë. 54 vjet. 54 Po nga kamarier si u bëre kuzhinier? E, pastaj, pasion. Ia more dorën gjëra. Unë nuk jam kuzhinier, jam kamarier i mirë. Je kamarier i mirë si? Kamarier i mirë, shumë kamarier i mirë. Kuzhinier, Tani, kur kanë qenë më të mirë kuzhinierët, atëherë apo tani? Ata të vjetrit, ë? Ishin të paparë. pse? Ë, Kishin ato ato erëza që kishin dhe krijonin, krijonin gjëra të paparë. Imagjino Tash të i kanë kishin këto- shumë, tash i kanë shumë, shumë, shumë. Mua më rasti si njërë e ditë, shmë thotë një që ka vënë të Ha. Vasi tha zini do një krasën një. Po pse i thashë? Po kënaqja tha do 12-13 asortimente tha erëza. Po, Jo, i thashë, po kënaqja e kujt është, është e Korçës, i thashë. Po. Po atëherë i thashë, ku i gjeni këta? 13. Rigoni biberin e zi kishin. Kaq kishin gjithsej. Këto kishin, thashë, dhe? Po kamarierët kur kanë qenë më të mirë atëherë apo tani? Pa, pa, tash i kanë shit sa. Dhe Vasili po doni ushqim, shive, ja mora këtë vend kamarierit, po shit ambulant më tha. Jo, unë i kam kamarierë të mirë. I kam rojë Është mik i babait dhe xhaxhallarëve të mi.